Tani kam për t'ja rregullu qefin këtij komentuesit negativ me një vlog se si un po blej gjëra imitim. Ktu jemi rrugës për në qendër të Athinës, sepse aty ndodhen imitimet më të mira, aty ngjit me dyqanet zyrtare dhe un po blej tek Chaneli dhe imitimi i çantës më të mirë, njëshi ishte 3700 euro. Që kshu mua m'ngeli fiksime dhe lirishte se imitim normalisht edhe thash hajt se po e marra, kupton. Për te shakave, unë e di që këto komente janë thjesht nga zilia, asgjë tjetër, por unë mora çantën që doja dhe nuk u mjaftova vetëm me një çantë, por i ka dhe tek Diori, më nxorri një çantë me lëkurë egzotike. Nuk ka keni ide se si më kanë bërë syt zemra sa e kam parë. E doja këtë çantë tepër shumë dhe kur duhet diçka shumë, duhet t'ja plotësoni vetes, apo jo, ky është rregulli. Kështu është për mua rregulli i treshit matematik. S'kam qenë mirë matematik, po kaq llogarit ditë i bëj. Ndoshta po prisnit në një vlog shumë të madh, shopping shumë të madh, por ama dy gjëra që kam bler janë super të kushtueshme dhe mbylla ditën për sot dhe nesër kismet gjëra të tjera.